Și cum o salut Keisha Bengta? Nu că shtas futbol, as volejbol, as tenis. I kam përzir të gjitha bashk. E kam shpikur vetë gjasë me këta. Më mirë të luash si ata, se sa të paralizohesh. Si ti pak më vonë. E kam parë filmin, më beso. E së mërë t'i kotë kjo, e të sa shikotë kjo t'ashtë. Ore do të zgërdhin dru po të them. Një gjo nonën. Nona së fletë kotë. Well, zërgjë, e së mërë t'i. O vani, hajde këtu. Të fikë. Të fikë, një gjo vlajnë. Aje shumë i dobet, është murator plak. Nuk di të luftoj. E, cë mërti, nuk është i keqi i filmit kotaj. E kemi me bast. E, cë mërti, mua do ma fustësh, nga që e kam të sigur ndeshem. Me mua do bëshlek t'i legen, ha? E, cë mërti, tashi, shiko si do të rembesh, fafap. Shaka, shaka. A e kishte në dhomë një kolon fiksi kjo që kemi ne këtu, hapë të këmbën, fë, dhe, wow, bini në zogjë. E, të mërti tashi, shiko është ditë të bëjonë. Fa, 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 shef, bukuri. Do paralizohesh plak, mos lufto, e kam parë filmin, qafsha gjithë e kam parë. E, të mërti që të cëvë, se nuk paralizohen, s'ka shanse të them, nuk paralizohen. Më vjen keq, vëllai juaj është paralizuar. I thash, more, i thash. E kisha parë filmin. Sa i natë që se vura bastin.